si themi me ato tatuazhet brenda trupit, domethënë ku ka të vizatuar edhe kryqin e ka dhe disa fjalë të tjera domethënë në trupin e tij, tregonte domethënë për kursin që do të ndjej kjo. Duke u referuar këtyre ushtarakëve dhe të vërteta ose ngjarjeve që kanë ndodhur gjatë presidencës së Trumpit, unë mendoj që gjithçka që deklarohet prej tij duhet të merret me rezervë, sepse mund të jetë kjo një strategji të cilën po e përdor ai dhe SBA-ja që nuk ka qenë në traditën e presidentëve amerikan. Prandaj domethënë në mëngjes thotë që do të sulmohemi, në mbrëmje që do të sulmohemi, në mbrëmje thotë do të tërhiqemi. Pastaj jep ultimatume, pastaj nuk i mban ato ultimatume, pastaj thotë do ta hapim në ngushticën e Hormuzit, tani thotë që do të largohen e të tjera. Por do doja të shtoja që në këtë përballje është shfaqur një karakteristikë interesante e gjithë kësaj. Njerëzimi po futet në atë që tenton ta shmang luftën e përgjithshme botërore si një luftë totale, por është futur në një cikël luftrash të cilat janë të lidhura me njëra tjetrën. Duke qenë kështu, kjo luftë me Iranin i ka konvenuar edhe aktorëve të tjerë, i ka konvenuar Arabisë Saudite që nuk e do Iranin si fuqi rajonale, i ka konvenuar Izraelit, po ashtu në anën tjetër edhe Turqia ani pse nuk e thot, por i intereson një Iran më i dobësuar se sa ai që mund të shfaqet si rival në rajon. Në anën tjetër edhe për Rusin i intereson jashtëzakonisht shumë që SBA-ja të jetë angazhuar në një luftë tjetër që të jetë më aftë për të përballuar frontin e Ukrainës. Sytë e Kinës po ashtu janë në drejtim të kësaj lufte, të kësaj betejë, qoftë për të parë zhvillime teknologjike dhe për të provuar disa nga ato zhvillime teknologjike, por në anën tjetër dëshiron që SBA-ja të jetë angazhuar në një luftë që të lodhet edhe, domethënë, ka rrëshqitur njerëzimin në një cikël luftrash që janë të lidhura me njëra tjetrën dhe tani askush nuk e ka të qartë se kjo luftë në çfarë ose te cili teatër lufte tjetër do të shkojë, sepse e pam domethënë kur filloi lufta në Ukrainë kemi pasur kemi pasur ngjarje, patëm sulmin edhe në Banjska, tentimin e Serbisë për të hapur një problem për NATO për KFOR-in edhe këtu. Pastaj ajo nuk funksionoi, ndodhi sulmi i terrorit në Gaza. Dhe kështu lëvizjet në Siri, që ishin lëvizje dramatike, domethënë ndryshimi i regjimit në Siri, dhe të gjitha këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Janë grupe interesa shumë interesante dhe e bëjnë pak të vështirë analizën. Por këto që SBA-ja do të tërhiqet brenda 2 javësh dhe të tjera duhet të merren me rezervë, me rëndësi është që të shihen veprimet konkrete dhe të analizohet, të bëhet analiza e fakteve dhe e arritshmërisë rezultateve nga kjo luftë. SBA-ja nuk i ka arritur caqet strategjike të kësaj lufte, me vetë faktin që tashmë është kthyer në një profit jashtëzakonisht të madh për Iranin, në vend që të mbyllej rubineta financiare që e mban regjimi iranian, tashmë është e kundërta. Nafta e Iranit që ka qenë sankcionuar për vite të gjata, për dekada të gjata, energjia iraniane ka qenë sankcionuar, tashmë po blihet edhe nga vetë amerikanët dhe me çmime shumë më të larta. Pastaj ka ndodhur një zhvillim interesant në të gjitha ngushticat botërore në rrugët e energjisë, në kanalin e Panamas, në Bosfor, në kanalin e Suezit dhe në të gjitha rrugët ka kaluar energjia, shtetet që i kanë kontrolluar ose ka kaluar në për territorin ose në influencën e tyre kanë pasur taksa për këtë energji që ka lënë tani, i vetmi ka qenë Irani, i cili nuk ka tatimuar asnjëherë asnjë anije në grykën e Hormuzit dhe tashmë gati se po e arrit këtë gjë dhe
Tashmë është e qartë, ata duan domethënë që të kenë kontroll të plotë mbi kushticën e Hormuzit dhe të vënë një taks prej 10% për të gjithë energjinë që kalon nëpër këtë ngushticë. Pra janë zhvillime të gjitha interesante që lidhen me njëra tjetrën dhe kërkojnë analiza të thelluara, të ngadalshme dhe unë mendoj që do të ishte mirë që të kishim grupe ekspertësh të lamive të ndryshme që bashkërëndojnë mendimet të tyre dhe analizat të tyre për t'ia bërë publikut shqiptar pak më të qartë se çfarë po ndodh, çfarë mund të ndodhë të tjera. Është e rëndësishme sepse analizat e kësaj natyre mund të ndikojnë jetën e publikut tonë. Unë pa ta bërë një shkrim para një viti, domethënë me sjelljen e presidentit Trump ndaj Zelenskit në Shtëpinë e Bardhë, thonë një sjellje e cila nuk kishte të bënte asgjë me protokollet e mikpritjes të cilën jemi mësuar ta shohim në Shtëpinë e Bardhë në SBA, mikpritjen tradicionale që ata e bëjnë, më thonë ishte një poshtrim i drejtë për drejtë dhe një tentim për ta poshtruar dhe për ta ndikuar atë jashtëzakonisht shumë. Dhe unë me atë rast pa ta bërë një analizë që kjo është një përgatitje për ta sulmuar Iranin. Dhe në qoftë që sepse nuk ka qenë në traditën e luftave, më herët vrasja dhe rrëmbimi, vrasja, largimi i drejtuesve të këtyre. Ajo që duhet të potencohet këtu është që në qoftë se politika jonë do t'i shihte analizat tona ose analizat e njerëzve që të paktën i afrohen të vërtetave të ngjarjes, atëherë ne mund të kishim blerë, mund të kishim rritur rezervat e naftës edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, domethënë që të kishim të paktën naftë në rezerva të blera për 5-6 muaj, aq sa edhe pritet lëvizje tjetër, domethënë e joti nënshtrohet populli jon, domethënë vetëm për shkak se politikanët tanë nuk janë të aftë dhe nuk duan të dëgjojnë këshillat e ekspertëve, të marrin vendime që do ta lehtësonte jetën e shqiptarëve. Me sa pash në Shqipëri një litër naftë për momentin është rreth 2 euro, që është shumë i lartë në krahasim me të ardhurat e qytetarit shqiptar. Pra, këto analiza janë të rëndësishme të mblidhen ekspert me mendime të ndryshme për të dhënë analiza sa më të sakta dhe është po ashtu e rëndësishme që vendimarrja të ketë kujdes me këta zera sepse mund ta ndikojë drejt për drejt jetën e qytetarëve tonë. Vlen të theksohet edhe një plan i vjetër të cilin e pati deklaruar udhëheqësi i luftës në kundër Jugosllavisë, generali Wesley Clark, që njerëz brenda Pentagonit i patën thënë atij dhe e pati bërë publike që është marrë vendim që do të destabilizohen një numër i madh i shtetës në lindjen e mesme dhe duke filluar atje nga Somalia, Afganistani, Iraku, Siria, Libia dhe i fundit domethënë ka qenë Irani. Duke e parë këtë lloj strategjie, mendoj që iranianët kanë bërë një lëvizje shumë interesante për të ju kundërvënë asimetrisë së SBA-ve, sepse në të gjitha luftat paraprake që i ka zhvilluar SBA-ja në lindjen e mesme me shtetet që i përmenda, kanë synuar drejtuesit e shteteve. Nuk ju kujtojmë Gaddafin, kujtojmë Saddam Husseinin e të tjera, që në momentin e kapjes së tyre shteti ka rënë. Dhe të njëjtën strategji tentuan që ta bëjnë edhe ndaj Iranit, por iranianët kanë marrë mësim nga luftat paraprake dhe udhëheqësia e tyre as nuk u fsheh, domethënë që të mbrojë prej një sulmi ose prej vrasjes së tyre, dhe e dyta domethënë kanë arritur të krijojnë mekanizëm shumë të lehtë të rizgjedhjes të drejtuesve pasues, qoftë në rangun e generalëve ushtarak, qoftë tek ata politik, dhe kjo e bën domethënë
të vështirë atë synimin strategjik të Izraelit dhe të SBA-s për ta ndryshuar regjimin iranian. Pra, ky është një lloj, si themi, përshkrimi paraprak që e komplekson analizën tonë, por për të rikthyer edhe një herë të pyetja fillestare, unë mendoj që ne duhet të shohim veprimet, të analizojmë a janë arritur objektivat, sa larg janë arritur objektivat, duhet analizuar asimetria në betejë që iranianët shumë të zgjuar, domethënë po bëjnë një luftë asimetrike në të cilën një dron i $20,000 duhet të interceptohet dhe të rrëzohet duke shpenzuar rreth €16 milion ose 4 raketa të sistemeve amerikane dhe izraelite, që është një kost dhe një asimetri jashtëzakonisht e lartë. Iranianët e kanë ndikuar këtë luftë duke i dhënë problemin të gjithë botës mbarë me kostën energjetike, me kostën e naftës, dhe është i prekur absolutisht i gjithë tregu global. Po ashtu ka sulmuar të gjitha caqet ushtarake në lindjen e mesme, ushtri ose kazerma, si themi, baza strategjike të SBA-s, radarë të kushtueshme, dhe e ka thyer një herë për gjithmonë mitin që SBA-ja është në lindjen e mesme për t'i mbrojtur shtetet e tyre, veçanërisht Kuvajtin, shtetet aleate, kësaj Kuvajtin, Arabinë Saudite dhe të tjera, domethënë Katarin, Emiratet, e kështu me radhë, domethënë ata u përballën me sulme të drejta të Iranit dhe gjitha kjo domethënë ka shkaktuar një si themi një katastrofë në mendimin edhe në atë komfort zonën që ishte futur komplet gadishulli arabik me theks të veçantë bota arabe, e cila që nga vitet 70 deri me sot më thënë kanë një disproporcion të jashtëzakonshëm teknologjik. Ata kanë rënë prej mendimit që paguajmë dhe do të na mbrojnë, ndërkohë që iranianët edhe pse të shantazhuar ose të ndalur, të penguar nga sanksionet e gjata ndërkombëtare, janë futur prodhimeve teknologjike, sidomos dronëve dhe raketave, dhe kanë ndërtuar domethënë një sistem të sofistikuar përgjigje ndaj çfarëdo agresori, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara, të cilat kuptohet domethënë kanë një përparësi të lartë teknologjike në aviacion, por po bën luftë asimetrike dhe siç e thash ka qenë një aftë të godas në të gjitha bazat, domethënë kanë ngritur një rrjet spionazhi të sofistikuar, po ashtu mbledhjen e të dhënave, ka shkrime dhe analiza që po ndihmohen edhe nga rusët dhe nga kinezët me të dhëna inteligjente, domethënë sidomos për anijet dhe luftanijet e mëdha, aeroplanmbajtëset e mëdha që SBA-ja i ka vendosur atje. Ajo që e ka ngritur shqetësimin ndërkombëtar është edhe kapaciteti i Iranit për të sulmuar bazën e largët prej 4.000 kilometrash, do të thonë që në qoftë se iranianët kanë raketa që janë të afta të shkojnë në një distancë prej 4.000 kilometrash, atëherë asnjë kryeqytet në Evropë nuk është i pagoditshëm. Të gjitha këto domethënë flasin për një regjim, çado që nuk na pëlqen neve, domethënë që e ka orientuar kombin iranian drejt një koncepti të mbrojtjes dhe asimetrin teknologjike, ose e ka orientuar jo në zhvillimin e avionëve, por në zhvillimin e sistemit të raketave. Iranianët flasin që po shpenzojnë raketat e prodhuara deri në vitin 2014, që janë edhe 10 vite ose 11 vite të tjera, domethënë ata thonë që kanë në stok raketat të prodhuara edhe pas vitit 2014, domethënë, dhe lënë të kuptojnë që në 10 vjeçarin e fundit teknologjia e tyre raketave nuk është ekspozuar, domethënë është mbajtur si sekret ushtarak, dhe ato tentojnë që të shantazhojnë ose si të themi që t'japin mesazhet
për kundërshtarët e saj në këtë radhë, domethënë për Izraelin, por edhe SBA-n që po e ndihmon Izrael. Qartë, kurap nga ana tjetër, e gjithë kjo situatë tashmë si e ndryshon balancën e fuqisë në lindjen e mesme dhe nga ana tjetër, cili është roli që mund të luajnë tashmë aktorët si Rusia apo Kina në këtë fazë të konfliktit? Ndihma e Kinës, siç e thash, shihet në